nga... Atje ka gjagja... Po, janë pjesëtar të stafit, janë njerëz që punojnë këtu tek muzeu, por edhe disa njerëz të tjerë që kanë ardhur nga jashtë muzeut, edhe që quhet Fondacioni I Guidave për Fëmijë, edhe bashk kemi bërë një shfaqje me kukulla për juve, vetëm për juve. Dhe ne shpresojmë shumë që juve t'ju pëlqej, të qeshni, të imagjinoni, por edhe të kuptoni se arti, historia edhe kultura janë edhe për juve, për fëmijët. Faleminderit që erdhët, edhe të shikojmë tani shfaqjen. Do dali Mia. Përshëndetje të gjithë, unë quhem Mia. Mësuesit e mi thonë që jam një vajzë e mirë por dhe super kurioztare. Në fakt, mendoj se është e vërtetë. Për shembull, unë I dua kalat e historitë misterioze dhe më pëlqen shumë me kaluara. E jani dhe ju me mua. Do të përjetojmë së bashku aventura të jashtëzakonshme dhe do të zbulojmë vende të mrekullueshme në të gjithë Shqipërinë. Këtë herë, udhëtimi im është shumë I ndryshëm nga ato në kalat shqiptare. Kësaj radhe, udhëtimi im është kjo shtëpi misterioze, pikërisht ku ndodhemi tani dhe që I quajnë shtëpia me gjethe, sepse është një shtëpi e madhe e mbuluar me bimë. A I vutër I gjethet jashtë? Në këtë udhëtim do të hymë në emocione, zbulime dhe shoqëri të reja. Do të njohim dy shokë të mitë, Arbër dhe Besnik. Ata janë dy fëmijë nga Tirana që kanë jetuar në të kaluarën. Fëmijë, jeni gati të hyni në shtëpinë me gjethe me mua? Bani mend, që shfaqje me kukulla është pjesë e Family Art Guides, një projekt I kushtuar njerëzve më të rëndësishëm në botë, fëmijëve. Shumë vite më parë, shtëpia e gjetheve nuk ishte muze, por materniteti I parë në Tiranë, fal idesë së Dr. Jani Bashos, një mjek I guximshëm dhe modern që donte të mbronte të gjitha nënat dhe bebet e Shqipërisë. Para këtij materniteti, bebet lindnin në shtëpi, shpeshherë kjo ishte e rrezikshme. Fal Dr. Jani Bashos, për herë të parë, nënat mund të ndiheshin të sigurta në një spital. Shtëpia e gjetheve lindi si një vend drite, jete dhe dashurie. Unë I dua kujtimet, zërat e historitë që nuk duhet të harrohen. Çfarë është ky buton? Një buton I kuq? Do të doja shumë ta shtypja, nuk e di se ku do më çojë. Ta shtypim? A do ta shtypni dhe ju me mua? 3, 2, 1. O Zoti I madh, po rrotullohem në ajër. Ka shumë vorfulla me ngjyra. Po udhtoj nëpër kohë. Shpresoj vetëm të zbres në një kohë ku ekzistojnë qumshi me çokoladë. Personazhi ynë, Mia, sapo ka zbritur në Tiranë, por ajo ende nuk e di që jemi në vitin 1983. Personi I parë që takon është Arbër, një fëmijë me rroba kape dhe gri, me fytyrë të trishtuar dhe pak të friksuar. Diçka nuk shkonte. Ndërtesa gri, rrugët bosh, njerëz të trishtuar. Fëmijë, duhet të dini që atë kohë Shqipëria jetonte në një diktaturë komuniste. Njerëzit nuk mund të flisnin lirshëm, sidomos me të huaj. Të gjithë kishin frikë nga spionët, njerëz sekret që dëgjonin gjithçka, madje me mikrofona të fshehur. Shumë prej tyre punonin për sigurimin. Sigurimi ishte një emër që thuhej vetëm me zëdullet. Rroba të çuditshme, me shumë ngjyra, duhet të jetë e huaj. Të flasësh me të është e rrezikshme. Spionët mund të zemërohen. Arbri është shumë I trembur. Asnjë shqiptar nuk lejohej të udhëtonte dhe të huajt ishin shumë pak. Rrallëherë vinin në Shqipëri. Hej, unë jam Mia, si je? Duhet të iki. Një e huaj, të huajt të rrezikshëm. Po ndroj rrobat. Mia e kupton që pamja e saj moderne e tremb Arbrin. Me një prekje magjike, ajo vesh rroba që përdorte mamaja e saj kur ishte fëmijë. Mia mendon se pas atij udhëtimi të gjatë në kohë, tani mund të kërkojë qumshtin e saj të preferuar me çokoladë. Ajo nuk e di dhe as e imagjinon që kjo është një gjë e rrezikshme. Ku mund të gjej pak ushqim dhe pak qumësh me çokoladë? Mos e thuaj me zë larg. Qumshi vjen natë, dhe nuk jemi gjithmonë. Nuk lejohet as të ankohesh. Ej, s'të kërkova të mjerim lopën bashk. Thjesht doja një qumësh me çokoladë. Edhe me bajame po të ketë është në rregull.
Mos thuaj budallallëqe. Në komunizëm jemi të gjithë të barabartë. Nuk ka qumësh për disa dhe çokoladë për të tjerët. Ky është besniku, të shkretin e ka mashtruar propaganda, por në të vërtet, edhe ati doja kishte qefi pak çokoladë. Por, fëmijë, çfarë ishte propaganda? Fëmijë të dashur, propaganda ishte mënyra se si partia përpiqej t'i binte të gjithë se gjithçka ishte perfekte, edhe kur nuk ishte. Filmat, librat, shkollat tregonin vetëm gjëra të mira për partinë dhe të këqija për armiqt. Në filma, sigurimi ishte heroi dhe fëmijët mësonin të mos ankoheshin dhe të spiononin tradhtarët. Tani, hynë në shtëpinë me gjethe. Ja ku janë pajisjet e spionëve. Mund të dëgjoni dhe shikoni njerëzit pa leje, shqiptar dhe të huaj. Edhe miqtë tanë janë këtu, le t'i dëgjojmë. Shikoni që super gjë janë këto çimkat. Të papara fare. Miza, insekte. Jo insekte. Janë vesh të vegjël të fshehur brenda sendeve. I gjen në vazo, në korniza, tavëll. Çfarë? Vesh në për vazo? Ku kanë përfunduar kështu? Dua të iki në Mars. Çdo gjë mund të fshihte një mikrofon, asnjë vend nuk ishte i sigurt. Fëmijë, pra e kuptuan që çimkat nuk ishin insekte. Ato ishin mikrofona të vegjël të fshehur brenda sendeve të zakonshme dhe regjistronin gjithçka. Shtëpia me gjethe ishte bërë një vend errësire. Shikoni çfarë mrekullie. Spionët fusnin çimka në shtëpi, zyra edhe në dollap. Kështu dëgjoni nëse dikush fliste keq për partinë. Mrekulli, ç'do të ishte kjo? Dëgjoni edhe qyshin tim kur gërhet? Kjo nuk është e drejtë. Të gjithë njerëzit meritojnë privatësi. Ka një çim në ato vazo. Ja ku është? Mos flisni më. Duhet të ikim që këtu. Miqtë tanë pa një çimk të fshehur dhe ja mbafën mbrapit. Në komunizëm nuk kishte privatësi. Gjithçka regjistrohej, çdo gjë. E pa drejtë apo jo? Ja ku janë. Mia dhe Besniku janë në një lom me dokumente sekrete. Mia shet një tabelë plot me numra. 200 spion, 500 spion, 16.850 spion. Ua, është garë spionësh kjo? Shqipëria është vendi më i fortë në botë dhe shumë armiq na kanë zili. Spionët na mbrojnë. I shkreti Besnik është kapur nga propaganda. Arbri dhe Mia hynë në një dom plot letra dhe pajisje që hap një zarfe me avull. Ka edhe një makinë që kopjon çelësa. Kam frikë të shkruaj një letër. Nëse spioni hyn në shtëpinë time, Ç'është kjo? Sauna për letra, makina për të vjedhur çelësa, o zoti i madh! Spionët kopjonin çelësa dhe futeshin në shtëpitë tona si hajdut, vetëm për të lënë çimka që të regjistronin çdo gjë. Mia, ti pyet shumë. Shiko këtë dhomë plot foto të bëra fshehura zi. Edhe fotot pa leje? Së shpejti do të akuzonin edhe macën time për ndonjë gjë. Bot krejt tjetër nga e jona, apo jo fëmijë? Unë them që është më mirë të besosh të tjerët dhe të bësh miq, se sa të shohësh armiq kudo. Arbri është mes fotove të njerëzve që u ndoqën vetëm se shprehën mendimin. Gjakuje, shikoar është për ka shumë njerëz. E njoh këtë zonjë, është Museneko Kalari. po, e donte Shqipërinë dhe foli me guxim. E burgosën për shumë vite. Unë nuk po e gjej dot. Fëmijë, ndihmojeni Besnikun të gjejë Musinen. Ja ku është. Faleminderit. Museneko Kalari foli me guxim për lirinë dhe demokracinë dhe e dënuan vetëm pse foli, dua të bëjmë si ajo kur të rrita.
Jaku janë, dhon plot revista dhe gazeta Zëri i Popullit. Sa revista, shërbimi bënin popullit këto? Tregojnë që armiqt janë kudo, edhe në shtëpi. Super shërbim, apo jo? Po tallesh, këta do të akuzonin dhe kukullën time. Propaganda e ka mashtruar besnikun. Kush janë këta? Duhet të jem super spionët e së kaluarës. Ua, një piramid gjigante. Ky në maj duhet këtë qenë ai që shpiku gjithë këta armiq imagjinar. Po, ai ishte udhëheqësi, edhe pse thoshte se ishte partia. Të gjesh miq është shumë e rëndësishme se të shpikësh armiq. Çfarë po thon? Spiononin turistët. Po mja, ne nuk e lejohet të kemi miq të huaj. Shiko këtë video në muze. Rroba qepse spione filmon të klientët e huaj. Absurde, kam shumë shok të huaj nga gjithë bota. Në atë kohë, fëmijë, turistët konsideroheshin shumë të rrezikshëm, të gjithë të huaj. Fëmi, e janë këtu. Shiko Mia, ky piktor u burgos sepse nuk pikturoi siç donte partia. Çfarë? Burg për një pikturë? Atëherë unë do isha futur me kohë në burg për vizatimet e mia. Arti duhet të bindej rregullave të realizmit socialist. Vetëm punëtor të lumtur dhe fabrika perfekte. Arti është i bukur sepse është ndryshe, si fëmijët që ngjyrosen me imagjinat. Edhe mua më pëlqen të vizatoj. Madje t'ju shtoj mustaqe njerëzve në për foto. Hej, fëmi, ku jeni? Dua të qesh dhe unë. Jaku janë duke i qeshur, si miq të vërtet, le t'i dëgjojmë. Ishte një udhtim i jashtëzakonshëm. Mësova që nëse nuk mbrojmë të drejtat e njeriut dhe lirinë, errësira mund të kthehet. Liria nuk është kurrë e sigurt. Po ti ar për çfarë mësove? Mësova që duhet të kem guxim të them atë që mendoj. Nuk dua të kem më frikë. Po ti besnik? Mësova që deri më sot më ka ndërhyrë. Të spionosh të gjithë nuk është gjë e mirë. Propaganda më ka bërë të besoj gënjeshtra. Dhe kështu, përmes kujtimeve, zbulimeve dhe të vërtetës së rizbuluar, Mia, Arbër dhe Besnik kuptuan diçka të çmuar. Liria, ndershmëria dhe respekti për të tjerët janë thesare që duhen mbrojtur çdo ditë. Edhe ju, fëmijë të dashur, mbajeni këtë mësim me vete. Bota bëhet më e ndritshme kur askush nuk ka frikë dhe kur e vërteta mund të marrë frym lirshëm. Këtu mbaron historia jonë, por aventura e lirisë vazhdon me ju. Tani do t'i themi atyre kandidatëve vetës që të dalin, do t'i themi juve që do të flasin. Prit. Ja, para. Rini këtu pra fillon.